Pavarësisht se në kohën e pejgamberit a.s. jemi para 15 shekush, vjen një grua tek pejgamberi a.s. dhe i thot, o pejgamberi Zotit, më kanë kërkuar dorën tre burra, e unë burrat nuk i njoh, ti një burrat. Më kanë kërkuar dorën e Buxhemi, më kanë kërkuar dorën Muavia, dhe më kanë kërkuar dorën Usama. Këm sugjeron prej tyre? Dhe pejgamberi i Zotit sallallahu alejhi dhe sellem, ai që ka qenë njeriu më i pastër në edukat dhe në sjellje, po edhe më i kujdesshëm që mos më prek askënd, dhe i ruajtur nga përgojimet, nga thashëthemet, çfarë i tha? Oj filane, i tha, Ebu Xehmi se heq shkopin nga supi. Muavia let's come on. Ndërsa unë do të sugjeroja Usamën. Për këtë arsye, nëse dikush të pyet në raste të tilla dhe në situata të tilla, mos të dëvij shejtani dhe thotë mos bëj gibet, mos përgojo, mos e trego të vërtetën, fshije të vërtetën. Thuaj gjërat ashtu siç i di dhe siç janë. Ose mos u prononco. As thuash fjalë të mira kur nuk janë për thënë, as mos tregosh vërtetën kur është e mirë për shkaqe smira apo asedi dhe nuk e thua, po as që të zbukurosh të pavërtetën edhe të thuash është njëri i mirë ku dëgjon e tjerë e tjerë, sepse është përgjegjësi dhe amanet. Dhe ai njëri nesër pas nesër kur takojmë Zotin do thotë, o Allah, Zotim, unë e pyta këtë njëri filanin, dhe ai foli fjalë të mira për të.